Eyo my people, mirë se erdhët back me një video të re. Sot kena me lujt një lojë të re që vetë sa ka dalë shqipe, e ka emrin Skate, me skateboard. Herë kështu në video ndaj në fund, se është shumë interesant. Edhe mos harroni, shqipe, nëse jeni të ri në kanal, shkoni bëni një subscribe edhe hajde shkojnë atë loja, mos presim me qas një minut. Mos harroni like video në poshtë edhe hajde shkojnë shqipe. Shqipe, kjo është ajo loja pra që ju thash, kjo është Skate, ose për ndryshe me skateboard, që kena me bo trika, kena me bo sene, është një qytet i lirë, si kur GTA 6 po m'dokët pak a shumë, qështu ka me kona dhe ajo. Shikoj në shqipe sa bukur po dokët, grafikat i ka super bukra. Hajde, opa, një trik qëtu për juve, shqipe. Hajde, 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 kena me kry, shqipe, këtë challenge që e kemi. Shkojna tash e provojna. Okej. Super, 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 super. E krytëm qatë challenge, që në shqipe qa këmë bohone, kur që heq, po kjo është ma e pakta që e keni po. Që rëni dhe në fund kështu në këtë video, shqipe, edhe shkoni poshtë, bëni like, se ka më konë një video shumë interesante. Është një qytet i lirë, që të rreshu plak për veti. Ka e në shqipe, kjo është qyteti, që tash t'jo tregoj pak qytetin, shqipe. Pe shifni, kena ardhë në këtë qytetin e skateboardave, ku pe shifni edhe këta njerëz që janë këtu, do më thonë ky, sidomos këtu. O, e bona një trik bukur. Edhe një, që në shqipe. Ky për shembull, që është telefon. Edhe kjo është një lojtar dikon tjetër, si kur jo, shqipe, që mëni me hi. Hasbulla e pas ka njoni emrin. Hajde. Vetë se e kum instalu, shqipe, këtë lojë, nuk i di edhe unë shumë trikat, që ato po mundona pak mi mësu. Hajde shto e bojna një stunt. Wow, bravo, super, që është, shqipe. Tash e gjetëm challenge tjetër, shkojna te challenge tjetër. Hajde. Gjetu. Hajde, këce poshtë. Këce, thej e kryt. Këce. Hajde, hajde. Erdhëm, shqipe, te challenge tjetër. Hajde. Tash po na shpjegon se qysh kena me shku, qa kena me bo. Okej. Do me thonë me këqy poshtë. Or do the craziest tricks and trick sequences. Okej, do të me këqy që aty poshtë. Remember Hajde. your ollies? Hajde. Shkojna po na tregon që m'ja nis. Okej, e bonëm. Kthehemi te veni apet. Që në shqipe tash replay Që kena bu? Bukur, ha? Komentoni poshtë nëse kena bu sto bukur. Hajde, flip trick, flip trick. Super. Hajde edhe një. Edhe e krytëm edhe këtë challenge. S'ko akon ky challenge me shkollë, se di pse. Don't forget to spin it to win it. Oh, sta e kum bo shumë fort. Kush? Pse? A ke që kona? Oh, e thema kryt. Kryt qëto? Qysh mëre? Oh, let's fucking go. Shut it down. Super, shqipe, e krytëm edhe këtë challenge tjetër. That spot is verified, owned. Qërnet. The locals will definitely Ua, dig the footage. Që kjo ke e mirë. Those decks love a huge drop. Super. Ah, okej, do më thonë që të mujna mund gjitë, shqipe. Harrova që shke ma herët mund gjitë. Okej, që shto du na mund gjitë, qërne, shqipe. Okej. Hajde. Okej, qëtu, qëtu. Me dis. Të nalt. The part of Hedgemont we're headed to is Tri Towers, Okay. a Dax hotspot. Përpjetë. Tons of great spots to skate. Oh, edhe parkour, shqipe, a shifni. Oh, qëtu mëre? Okej, edhe një, edhe unë gjetëm, shqipe. E thirrëm i skateboardin, edhe qëre këtu. Erdhëm, okej. Shqipe, po shkojna pe provojna këtë challenge-in. Po thot që du me kry këtë The challenge. decks don't get woozy when it's wavy. Okej, po na shpjegon Do you? tash qa kena me bo, shqipe. Kena me kalu na për rreth qësojna, na për këto vijat e verdha që pishifni. Okej, hajde Nice, pe provojna. Hit it. Hit it, okej. Hajde. Oh, qaje, veç edhe më kon me ditë. Veç edhe me ditë i shkon super, a, shqipe? Hajde, shkojmë. Okej, hyp. Hyp. Po mos e the kry. Hajde, shkojna, shqipe, që tash të kena me kry. Okej. Që në shqipe? Okej. Kthejmë tuk. Super. Super e kena bo. E kryta, me të parën. Me dytën, nejse, me dytën, okej, komentet me lëran aty poshtë. Jo, me dytën e ke kry, me dytën, me dytën, me dytën e kom kry, me dytën. Jo me të parën, për pak me të parën. Po rreshu plakë edhe What këtë did you për mu. think? Hajde. Pretty sweet, right? Okej, tash po shkojna te ky challenge tjetër, pe bojna edhe qëto shqipe edhe tani This is a quick cardio shkojna line. takomi me lejtar Up tjerë and që janë over aty. to an Oj, ti A-frame qik, nale ender. pe mos fol mos se boll fole. E pe shofën e, i kom syt. Hit it. Hajde. Hajde, shkojna shqipe, shkojna e kryna shto me të parën, me të parën, hajde me të parën. Me të parën. Hajde me të parën. Mangat ku po jam. Bravo. Hajde. Qëto e morëm, kthehemi kështu. Kena mu gjujt prap. Bravo, hajde. O, zoti madh. Give it another try. Qa u të ndodhë bre? Hajde, kape. Edhe qëto. Super. Hajde tash. Kape edhe qëto, sillu. Tash kena me këcy. Bo gati, me bo trikën. Së ne bona. Okej. Drejt po na thot. Vazhdo drejt, vazhdo, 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 vazhdo. Okej, vazhdo, edhe u kry. Super, bravo. Që edhe një herë në prizën shqipe. Ma herët ku këshna gut, pas na shku në tjetër non. Nejse, jo se s'po du me shku, jo. Po du me shku pak qytet. Po du pak në qytet me po na i kon na njeri. Edhe po du me këcy piqtujt. Po du me këcy. Po du me. Qere shqipe kurash. Oh! Hajde, shkojna tash qytet pak. Shky këba do me thonë shqipe qyteti. San Van e pas ka emrin. Qëtu kem na, ha? Hajde, po shkojna qëtu. Hajde, i kemi edhe 230, 200, 200. Shpejt jena të shku, shpejt. Më rritëm gati. Hajde, qëtu këcejna. Uuuu! Pse be vlo nuk e bone mirë qëto me ro këtu, tap. A, ja, qëtu shqipe si na konë qëtu. Okej. Qëtu si na konë. Hajde shkojna qëtu një trik. Për shifni shqipe, kjo mas shumë t'i bëhet fjalë për trika, për si sene me njerëz mu taku, me bu, muhabet, me fol. Super. Hajde shkojna. O, ti, se mbari nuk vozitet me këta, o, ti. Hajde që aty në shkollë, ta këqyrë me apo mujna me hyp. O, u rrëzoj, ka njërin kum veta, pse? A je mirë, o vlaçko? A je mirë, mre, ej? What's your next move? A je Keep them mirë? guessing. A je mirë, këshër, këshër. Këshër që jena të bo. Këshër në, këshër. Këshër në gjipe, e shtina dhe këtë djallë. Whatever you're doing, you are locked in. Hajde, apo shty është o ti djallë, hajde. Hajde, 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 ko shtymi, hajde. Hajde të kallëzoj qef, hajde. Ah, këshër ku kum hyp. Kështu po hes ka shumë shpejt gjipe, shumë interesant. Po shkojna. O, sa thash që s'po di me bu kur gjo une. E bona një sen shumë forta. Shqipe, tregomni në komente nëse ju ka pëlqy. Po shkojna te qky challenge shqipe qa e patëm. Te qky challenge i fundit. Edhe ta këshymi sa po mujna me kry. Na shqiptarët nuk kena mësu me kësi skateboarda. Unë e për veti shqipe e kum pas një skateboard në shtëpi. Switch up your push Amo- stance to keep your chassis balanced. Jo se kom përdor hiq, se e thejsha kryt me ta. Edhe e kom lon krejt, pa ta thotë se vozitis. Ku që t'je nalë me hypa? Jo, jo. Pa ta thonë si hypi mos se pa ta konë të e thy kryt. Edhe s'kum shku mo. That was Se kom clearly përdor their fault. asnjëherë. Se janë shumë të rrezikshëm me bu me mos me dit me vozit atëherë. Edhe kur pe shoh shqipe këtë lojë, po them vetë me veti, me se s'po pres me dal GTA 6, se pe shifni mo kjo ç'po do këtë sa interesant. E GTA 6 që i lemo shka mu do, me qëfar grafika. Që, ku e thejva kuri, që? Ku më këcy pjatja naltit, e ku më thyj kryt. Okej, qëtu dash ke më ngjit qëtu. Hajde. Ca nalt. Kape. Kape, oh, kape more qaj tu bu. Se s'pe kop. Kce. The Towers of Power. Okej. Skating. Edhe një. Edhe Love një. this spot. Edhe një. Edhe një që aty. Edhe një. Edhe një. Edhe një. Edhe një. Edhe një. U kry. Es. Super. Po kena mi bo do sene do trika. Edhe kena me mërri një score prej 1500. 200 e bënëm skorën, veç një kickflip e kena bo. Wow, you're pretty flipping good. Maximize your score by spinning or airing Hajde, hajde. gaps while flipping your board. Okej. Tri bënëm. Më thonë peshif një atje naltë ku puna qetë sa i kena mërri. Që tu tash e kemi një jump. Okej. Hajde tash të poshtë. Shkojna, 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 shkojna. Up, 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 up. Hip qëtu, hip qëtu. Hip qëtu, hesta nejna, edhe shohim. Kena me mërri edhe skorën 1500 që e kim. Okej. Mirë u kon. Looking good. Edhe e krytëm, qëre shqipe. Sa bukur. Shreddable. Shëne. Now try with some Okej. grind. Wow, shumë e kom bu fort qëto. O, që... Oh, dekëm. Okej. Jo, me dek s'dekëm, po shqipe, ma shumë s'po di qa më tregu që to grinda s'po di që me bo. Hajde hyp me qëto për me që t'kirën. Le, le, ma mirë le. Faleminderit që e këshurët këtë video. Mos harroni shqipe, nëse doni me vazhdu në këtë lojë, shkoni bëni 100 like edhe e vazhdojna këtë lojë që quhet Skate. Mos harroni gjithashtu, shkoni poshtë, bëni subscribe që doni me postu në sa ma shumë video, atëherë bëni subscribe shqipe edhe like, edhe komentoni poshtë sa ju ka pëlqyer kjo lojë. Nëse doni unë me vazhdu, atëherë 100 like edhe e vazhdojmë shqipe. Faleminderit që e këshurët edhe një herë, and peace out.